Pas këtë marrë këtë mangupin, a? Atë pas kanë marrë, ha? A di sa pare ma ke hup? Majmun! S'ka shku se anë atë qysh. Pse e merr përgjegjësi kur s'munesh me kry? Pse? Shuj, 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 shuj. As më zotë. Alo? Po. Po. Jo, që fitness jam më kush. Okej. Jo, jo. Nashta për një një orë jam atë. Fillo, fillo do. Fillo, fillo, sol. U kry, u kry, në rregull. Jo, jo, nuk vonova, nuk vonova, jo, sta. Hajde, çao, çao, çao. Çao, çao. Ama një cigare. Cigare? Ti as cigare nuk meriton, ha? Ta dish? Vazhdo. Pse s'e ke kry punën? Vazhdo cigare. Nga që po të? Kështu, ti edhe ato shok këtu, e keni shumë problem jetën e juve me zhvillu, edhe me jetu. A kupton? Kejtve kom ju myt. Kejtve kom ju myt. Jep një mësim. Kejtve kom ju myt! Kejtve kom ju myt! Kejtve kom ju myt! Pse mos po ma çel telefonin? Që tri herë të thirrë jam. A, tu hongër bukë, anet, bukë mirë. Ej, a po vjen a? Jo, valla, jo, s'po i marrë me të marrë kurqysh. Jo, se mami e ka marrë BMW-n, motra e ka marrë Mercedesin, as di, e qa kam bo, jo shku dika, unë jo me qëto. Pak herë, pak kurgjeq. Po merre një taksi, be? Po be ta pagujnë në pëstanin. A, haj, a po vjen qëtash a me njerë? Haj, të bo. Haj, veç mos u vono. Haj, të dua. Haj. Oh, haj. Aha. Vjen. Bona, me punë. Pash një zot që aje tu bo shtu qika jem. Pash një zot o imam se ti si djalë jot kur t'hini mrena hini bir pak ma mirë se dyshini të më tut o vlo. Po pse qa u bo që aje bo më ka që mbyll kështu veç vet po rrin n'dhomë, qa u puna jote kështu? Po mam kesh tu pushu edhe kesh tu mendu. Tu vujt për atë djalë që s'ja vlen. Je ngu ju që tu s'je tu e di qa u tu bo sen me familje tone. Pse qa pas ka me ndodh bre? Ti je qëtu me mu, Besarti për jashtë. Babën ku e ki? Ku, bash t'ishta me të vetë, qaj baba më ku është se kjo sot? U shku vëlla për Gjermani sot se pram na erdh një haber i keq që është vëllai i tij smut, mixha jot. Gjëna më dhemt valla. Pse qa ka marrë mixha? Nuk di ti çka kish ndodhë me të ish smut. U dasht me shku sot me mëngjes. Qa me bo? Po nejse, çu hajde shkojna qanena se je met veç mu ju, s'po muj me të pa qëtu. S'po muj rri vetë edhe une atje. Çu hajde shkojna rrina bashkë, çu. Çu del pi kësaj dhome pak, çu, hajde, hajde, fill, çu. Ço moj? Që dhe po thirri babin e po vi. Hajde se e thirrim bashkë nej, hajde. E ti kanë hek pre. Oh, që? Besar? Po mja bo dhuratë. Ha, Që të po... Sa mi prek bre qëto, me se prek qëto, se qëto mi ka bledi. po thash ti pastroj. Edhe qëre babi ti këtë isha të ki prek, shfar pastrumi bra, a, pa ku ne mama që ne të hekre qëto. Kira më për me lju, hajde dil jashtë. Unë jam i qëtu. Mos i këto mi ka ble Edi. Qëto të bukran, Edi mi ka ble. Mu mi ka bledi. Jo, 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 po vy. O, po vyn! Jo, bere qëto. Jo! Be me njerë. Jo. Mos e tu mi vrofëjt, be me njerë, që ishtë në qëto të bukran. Pa të sa mi ka ble Edi qëto mu. Po, i, shoj, shoj. I, qkitën. Besar, të për me gia, Besar. Ja, ti, ja kërkush. Besar, dhe. Po që të mi ble vede, mi thej. O thej! O, kam me mirë qëtaj. I kanë lënë ato. Uh. U e kanë lënë. Alo, Alo, Po zë? qa që bune? Ha? Qa bune? Sen, shpejt ti? Që mirë, mirë, ti që kalove? Mirë kalo, kush i ti? Une? Po, Jam... Edi more? kush? Edi. Të është flit besartër. E qa po më thirë ti mu telefon? Të daura. E qa po më thirë telefon ti mu? Një ty që po të një telefon, po ngam. Ngam se e kam një punë me ty. Ha, Ti do është më të tregu çdo sen që bën besarta. Prej sot. me të regu çdo sen që bë pesorta. Pse? Se se është diçka që më intereson mua, që është pse. Qa po të intereson ty qa bë pesorta? E, po ty, ty s'ka që të intereson. E ty qa po të intereson qa bë pesorta? Po, po që po zonë. Ha, Të së më kallëzon për çdo orë, për çdo ditë. A din që ato 50 euro që i morën a di? po? Po. Çdo ditë ka 5000 euro kam më të bo. Deri sa të marr peng. Po ka dashë dhe ato 50 euro mi ke dhënë ti vetë, unë si kum lyp. Go, go. Mos harro që thash. E qa me bo? Veç unë kallëzon për çdo sen. Unë thirr çit numër, okay? Hajt, hajt, tani. Hajt. Hajt. Kjo ku ka po dallë me bo? Ku ku? Ka me bo mëre? E të bo. Oh, ku me ta bëni shej se erdhe gjysh ka daul edhe me mbet si njeri qetë. Unë me këtu se marrë, marrë, i mësë Qysh? Po ja stokat në sallon. Po marrë është për ti mas sportit të më po mu, qka jam të bë? Qa e të ba? Thuj, a i lodh, si jam të punu. Qa bone ti? San. Dola pak jashtë. Në mirë, babë. Hej. Thirri i di marrë në telefon se di ku e kishë marrë numrin veç më thirri. Se thoj atë mëre? Qa i dashur jetë? Po, qa thaj ty? Qa doshti aja, qa lypi ja? Kur vëmë kërcënej ke theke, çdo sen që e bën besarta, ti dush me më kallëzu. Kanë braj kërcënaj aj? Mu. E plus, a dhe edhe 50 euro që mi pallon. Theke, ku me ti shumua, 5.000 euro ko me ta po ditën, e di qa theke. Edhe, O, Besart. Mos më rrej bre se s'bjan ai kësi sene me një fmi me kërcnu. Ty. Pa, pasha zoti që shto po, shto më tha. Po e ça të tha? Ça të lypke? Mi kallzu çdo sen, ça do që bën ti, mi kallzu ati me thirr telefon çdo 5 minuta. Ngam këto, mos gabo sen heq. Edhe nëse jam mrena, rreja thuj është jashtë. Nëse jam dikun thuj është në shpi, është në gjumë, nuk ki nevojë ti mi kallzu sen atina. Sa i s'guxon ti me të kërcnu. S'guxon, pa i më kërcnoj, që s'guxon? Pa le bre se llafet e tina janë, s'guxon sen me të thonë. Flas unë me to kur pajtona. A po, a? E qa me bo tash? Tash kur që që ke me bo? Bile, qu, qu bi ma naj fshin se naj sen se... Ani pra perraj, perraj, pi thom, bis... Ma i sen. A, me E zot. thire, e thire ka njerë që i thom, Pesarta është në banjë, në sen. A është në të shku kojshia. A bën? Hajt, kalofsha mirë. Kalofsha mirë, azë. A me zot, jepi men këti vllavit tem se hurë do më bo. Burë 2 metra. Ku? Pas në cigare, vi shkripsen. Besart! Oj, Besart! Po e shtu? Që i të bo? Që i doli pak pi qërëpege. Gjemi bre tri euro. Jo mit pa cigare, që këtë blini pa qe cigare. Mami. O, a mi ti mu? Jo, gjemi ti mu, 3 euro. Gjemi që ka mos bëj gare me nanën. Që i ti blej dhe cigare? E ku mi morë 3 euro në? Hajt, hajt se kiti. Të ka e pidja në i sen, hajt. Mbledhi. Po, as puna e jedit mu. Se kena mo, që bile sot dina vesh me xhampera, mos kena ato... E qa me bo tash ti unë pa cigare? Tash më rroka e nervoza mu. Qërë bre hala ka diçka që atje? Përsa ku ne edi s'kena heka. Mi duk ma e bukra në katën. Hajt, që No, na ma zoj Që shtë e njajt jam. E na me, na në edin poshtë njëse. Ti e pisha të dikun. A, që po duhet? Ku ke ti? Nal, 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 ku je të shku, henq, nal është Ku ke? Kesh market. Shka blemi do cigare. Shkam pare vëllai që të i bleva 3 3.20 ishin rrit çmimi atë diçka. 3.20 i ki ble qëtu. Po pse? Ma mirë u konë më ble cigare mu. Ku po dënë, që të që të nalë, që të. Kje majmën? E bleva çto? Boll mira, po. Aj, E unë e pa cigare. Jo së speqer, shko kthej. Shko kthej edhe merr mi cigare që të bëjmë Po, se ik, ma më rrogi, nervoza. Kush? Nervoza. Edhe mu ka nervoza. Mos e qel, mos e qel. Oj, mam, le, moj, mam! Jo po do do ke. Mama, s'po të dalla. Më dallë, nënës. Së djem mama. O zot, o zot. E çka me hongër? A ka rejse fres? Haj. Ik. Po ko. Hej, po sa mos pas ka fresket thot po ka frizi bëre, veç një gotuj. Hej! Besort, jo, hej! Edhe ti të herë del pak si Ua, njerë. mos të moj fjalë më vëlla se s'kam frizi mund tu. A çfarë sa? A, shka vetë nënën tonë, se shkaj ato, më ta ndru, çokoladën, le të merr cigaret, merr cigaret hajta. Unë marr i burr ato mi hongër nuk i bëha për cigare. Ani ai çato drosa, çka kam atë bone? Po të babën tan, nënën tonë që po më. Qa me hongër? Pse po më pyet një vëlla këtë mu? Pse jeton vetë këtë mu? O. Thej! Alo. Oj Shukri. Ku je shoqja jem? Që i të bo? Lloj sen kesh dhe në shitore, bleva një paqit cigare. Kish morë djali një çokoladë, tash ju vëllai pe marr pe kthej, ma mirë cigaret. U vëllai. Ty pe sen nej kur gjë qështu. Ti? Ngam. Thira një punë, mu ma kry që s'ma ki kry kur naj punë, qëta shkryma. A më kisho që ju? Ngam. Më ka lidh qika me një djalë fajdegji. E më duhet gjithë qysh me qka pej tina. Të shfrytëzoj rastin masi se kom burrin këtë. Se u shku deri në Gjermani. Po. Edhe gjama bre naj djalë, naj dikën e kiti, naj djalë të motrës, a naj kënë. Gjama për të kryma qit punë Allah hile. Hajde, u kry pra. Ani të pres, pres përgjigje prej teje. Hajt, shoqja jem gjithmonë qëtash. Hajt, tung, tung, tung. Pi, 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 Besart. pi, ha. Po më ngon diçka. Ha. Po shkon me m'ble diçka me pi bre. S'kam para. S'kam para, ky s'ka para, nona s'ka para, po. Kena qëllu ketë fikona. Drejt valla. Ha, te. Ej, hajtë të bëdal. Ku shkon bre? A se dhe te, Çka? Kom bo femën. E po, Femën, ti? Po. Befa jo të femën. Se? Që bre, kur e bone ti atë femën? Ej, huj se unë po dal me femën, se... A më jep, a më jep një edhe ta, bre? E ti po do me dal me femën pas një cent në xhep e po më lyp mu po. E për qa jeti këto? Për qa të kam motor ti? Kur e bone atë femën? Dje, në këshët. More mos ma lujme se po çuna po të lumes krejt. Po s'po ta luj valla për një me kam, dje në këshëm, unë njoftova me një qik, e thash tash e këna lonë takimin mu taku. Po de, na s'kena çka me hangër, me pi, kur gjë s'kena ti femën, ke bo do me dal me një Me rëndësi, Ti me pas milioner. femën. Tysh? Qysh me rëndësi femën? Me rëndësi është mi po ti dy cent në xhep që aty e tani me dal I me kam femën. thonë edhe që kam pare, kam biznese, kam kere, kam e, biznese, kam kere, kam pare, këtë, ke miliona, këtë, këtë, gjëra që i kam unë. Shyqyr edhe të paska besu, kere biznes, kere biznes. Shumë të besu më unë, unë e bindi femën me njerë. E treta që e kom bind, po as njëra as së mërë, që më thonë për e thonë që janë U, më shele gojën se po të fryt telefonin ty. Befa, jo të bof me gjithë femën, vjen mu këtu më lipore. E ti a ke bo frajer? Po një më modhe si te ja. Mm, a di që, ke bo frajer. Edhe unë po du me bo femën. Shko lipi mamas pare. Pa me Mos më më s'ka. Çka blem diçka me pi, jam të thonë edhe kaq. Tani del Ani, ku ani, dush. ani, ani, pare të në shkoj. A shka blem një me pi tani Ani, paret. ani paret. Jo, shko ti blem një. Pa me pare, që s'kam pare, në asë di që të Shko te dhoma meri, veç veç dhe taru, mos gabo më shumë e murë, se pasha Hajde, 20. të rej. Ja. Hajde, hajde, Jo. hajde, hajde. A mi kthen tjera? Jo. Hajde çka A ti blem, kthej? blem diçka me pi, hajde. Qa po dënë? Blej çka dush me pi. E, be. Mos gabo mu vanu. Jo. Edhe sa më rri? Qa, kom rri, Ha? kom rri. Ku je? E ti, Besarti. E, të shkurta? Po. E, po s'më këshe, e, po s'më këshe se po vjen marrë, be. Pse morre? S'di, po vjen marrë, di që shikoj se më daj për femën. Po, ani që të rërani vinë krejt ka dole, dole me mu. Po, me ti dola. Ani, kur me femra s'kom dalë dhe me thonë se kur s'po ka thonë me dalë gjysh, a që tash më dha me dalë me ty ku me ditë fati i jetës. E sa vjeti ki ti me? 20, e? Sa? 20. 20, unë e 23. Gëzafsh. Faleminderit. Që ka qërime të në këto biznese që më ke thonë, a? Po, valla. Bile më ka thonë baba kur të martohesh, ku me ta thonë këtë pasurinë në emër tënd. E që ata po du mi thonë edhe zërë mu. Me, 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 më martu sa më shpejt. Pra po martohu, ti gajle se ki për pare, për kështu i bën dasmën. Po, po, në këtë i krym. Dhe se i krym baba, dhe sa të martohen. Tare si të martohen, mi qëtë këtë në emër tënd, do me thonë. Këtë i qëtë atë. Ne po mirë, shkojmë në restorant ose në ikojmë. Ja, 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 në s'ka restorant këtë. Jebe, e morëm në sot që shkon në livadh, shtrijëm. Polëm që ato knaqë. Qysh du? S'ka restorant këtë. Po në Pashka erdha. I një mshel, sa është ora? Të e këshiljon. Ora 2. Ai mshelet në 2. Ti qysh dush? A shkojmë në iPhone që atje? Po mëre. Hajde se kizmet po, po, po të martohem. A, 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 a. Mirëdita. Mirëdita, si jeni? Mirë, Një mirë. patoni. Kush je ti djalë patën? Ë, Shukria më ka qu. Ah, po, po, hajde uli këtu. Mirë se ju Hajde. gjeta. E një mirë. Erdhe. Mirë. Uli, uli ke? këtu. Mirë se ju gjeta. Mirë se erdhe. Rahat shnosh? Mirë, faleminderit krejt. Ti? Shyqyr Zotit, mirë faleminderit. Familja mirë? Jam fëmijë i vetëm. Aha, okej, në rregull. Qysh kalove sot? Mirë, mirë me thonë. Mirë. Pse, a ka ndodhur diçka? Mos vet ma mirë. Në rregull, në rregull. Qysh dush, qysh tash hajt veti. Ngam djalë i mirë, e kam një çikë. Po. As u kon e fejume kurrë, as e martume kurrë. Është shumë çikë e mirë, po po du me ja gjetë një djalë të mirë. Edhe unë ja besova shoqes tem Shukrisë. Për hajr koftë. Edhe i thash, ishalla është hajr, po du me rahatu çikën, si nanat për çikë ma. Kështu që... Po me të kallzu drejt, edhe unë i kum bo do vjet. Edhe unë jam tu kqyr mu rahatu, pse jo? Pse jo, qysh koftë kismet, po presmi, e shen tash edhe çikën ta thirri, kqyre qysh është, tek është, qejfi jem është, me kon bashkë, edhe unë i besoj Shukrisë, se e kom shoqe kaherë, kështu që pe thirri, Besart! Oj Besart! Se që tash je? Hajde çika. E bëma. Hajde. Po. Shëndetje. Si je? Besart. Fatoni. Tamam çika jeme. Ky, shoqen tem, Shukrin. E ka hall. Edhe kum pru se të menu për ty çika jem, thash, mu njoftu me këtë djalin. Ish djali i mirë. Ça me bo? Mu njoftu me këtë djalin, mam. Hajde, Besarta ti. Mu njoftu çika jem mu feju, mu martu. Me kanë moj? Me që djali, me që çfarë djali 2 metra? Që i të folej, mam, që që tjerë të njerin këto marrë, mu njoftu me mu kur unë s'jam e gatshme, edhe din shumë mirë ti kanë unë e du mas pare. Nuk e don, kërkon ti nuk e don. Se don. Kërk, se, që shtë fol kjo? Le që të thonë djali më re? Për çka e pruna në këto? Për në shallah po fajmë. Ti mu. Mos e nga nënën teme se... Nuk e do kërkon kjo. Njofto me djalë. Oj mam, që e të folej, mam, qysh më njoftu me djalë, mam, kur ti e din se na lo do e din. Çfarë e ti më re? Në cilin Ed më falë? Bë është një i Prishtinës. Jo bre, ka, u konë lidhje ma ka herë me të, po ule bre djali mirë se... Mizën e bofshi, faleminderit për kohën, ty mirë meqi, suksese, kalofshi mirë. Ciao. Zoti ka me të vrapë. Të mira i thonë. Ku, ky? Kush është ky? Ha? Kush është ky? Ej! Hajde, hajde, shto, hajde. Ha? Hajde, hajde ti, shto, hajde. Pse? Hajde këto, hajde. Qysh je? Qu, qu, po e vesh, po, po. Hajde, shto, hajde. A ti? Ose me thamë, më. Më thani, po. Ha? Se se qel telefonin di? Po me thamë, Se qel telefonin, li femnën. Po me thamë, ke Po këndone. djallë, Po ha. qatë qatë kum thonë më herët. Qa? Qatë kum thonë. Pse s'um fol, pse s'um shkruan? A po me fol? Po jam, me thamë. Ej, go. Me thamë, go që po thonë. Go që po thonë. Po, po, Ej, Mos më bo kësi gjeste mo. po ka dalë se... Ka dhe shumë të ty. Ej, Po ha. mos ma luj mangupin. Ej, nga. Nga, po të thire, po, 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 çdo informat, edhe në kohë në banjë të, të shku mu lana, se çdo informat ka më thonë. Po nga, hej, a me një 20 euro bëzim dhe me thamë, çdo. Ej, tash sa euro më sheti mu ka 20 euro do mi mora? Hajde se s'ka lidhje, hapi, hajde se s'ka lidhje, hapi. Hajde ti, ti jep tani. E nëse s'ka dhe diçka ti hyp ma ka motën, apo des të dush. Qënë, Ha. mere, shko dil me këqikën, do e ko. A kishte po mja 50. Ngo, Ha. unë të regon unë thirë çdo sen, o bo, o Kush? bo, Kush? unë thirë, Po, unë po, të regon po, çdo po. sen, qysh kush, Po be mos tani, hajt. o Mr. Bin, Hajt mos tani. ej, Estar. Hajt. Po, do pare bërç mi ka pas. E mi prune, po. E pse të kopi për fyti? Le, ti pse kopi për fyti se tu ka du, ku me di, se ka bi, ku me di. Po, ka pas do pare bërç. Po, a? Po. Si që më thirë? Vazhdo, veç fol. Pse, a po me di, pse më trajton kështu? A bën me ditë unë prej kushit ja keni ja keni nis ti me i kërcnu njerëzt? Pse kone kom kërcnu? Ani kanë, ti e ba me kërcnu vllavin tem. Edhe po ki ftyrë me më thirrë? Di mos u merr me atë Mr. Ben. Ej, të kom thonë edhe atë natë, mate gojën që je tu folë për familjen teme. Mate. Nuk jam tu mujt me fjetë. Çdo natë jam pa gjumë. Ani do e pije, do ha pa gjumit edhe flan. Shumë e thjeshtë është ky muhabet. Do ha pa gjumit. Po. E, qi, qa ki këto? Hajde vazhdo çka ke me thonë se s'kam kohë. Po qa ku me thonë? Unë du me ditë pse s'më lajmërohesh, pse s'më shkruan, du mu taku. A po don me ditë a? Po, qysh se s'po të kuptoj, a po do me ditë. Që, unë po të kallzoj. Mos gabo mo, as me më thirr, as me më shkru, as me nal mo Besartin në rrugë, as me thirr mo Besartin, se unë ashtu shtu e kom gjet një tjetër, edhe kam mu feju. Çka ke bo? Kam mu feju me tjetrin. Po s'mu feju bre? Unë. E, te, a je tu pa ëndrra me sy çela apo qysh? O Edi, mos e maj bre këto, haj, Hajdari Sylja, po ik hec po zotë mos më gabo kurrë me më thirr mo. Besart, nga, kush guxon ty me të feju, a çka je tu fol, a se në, a je tu di. Kush guxon që ajo nona jeme, nona e ma ka gjet djalin, kam mu feju, edhe jena në rregull, okej? Bye, ciao. Ej, unë e vi tash për 5 minuta jam aty. A, ti hajde sa dush, kjo punë u kry. Bye. Me menjëherë. Hec me bajo me njëherë. Qa u bo mëre? Ku janë ata? Qa u bo djaj? Qa u bo? Ku janë ata? Qa u bo? Qa je tu lypë? Qa e dojnë ti? Dele mëre? Thirri burrat? O dele mëre? Thirri burrat le dalin? Qa e dojnë ti këtu? Kush janë ata që vinë me marrë Besartën? Ti a je i çmendur? Kush janë ata që vinë me marrë gru të huj? More unë, s'është more jotja. O djalë, dile prej oborrit. Dile prej oborrit. Thirri. Unë jam me çikën tem ku du. Ku? Ku du e jepi? Ti jep çikën tonë ku dush. S'është e jotja. Jepe, jepe. Dile prej oborrit. Thirri le dalin jashtë. Dilni jashtë. Qiti burrat jashtë. Edi? Besart?